190 vjetori i pavarësisë, kryeministri Rama zgjedh mënyrën speciale për të uruar shqiptarët. Këtë mëngjes kryeministri Edi Rama është zgjuar me një urim për 190 vjetorin e Shqipërisë. Postimin e tij në Facebook për ditën e flamurit kryeministri ka shoqëruar me disa fotografi të stemës së aeroportit të Vlorës, i cili po ndërtohet. Mirëmëngjesi, gëzuar 28 nëntorin, shkruan ai. Rama pritet që ditën e sotme të vizitoj aeroportin e Vlorës.